Një muaj pasi erdhen në pushtet, talebanët në Afganistan rikthejnë ekzekutimet e ashpra me prerje gjymtyrësh, në disa raste edhe në publik. Të gjithë na kritikuan për ndëshkimet në stadion, por ne kur nuk kemi thënë asgjë për ligjet e tyre dhe dënimet e tyre. Askush nuk do të na thotë se cilat duhet të jenë ligjet tona. Ne do të ndjekim Islamin dhe do t'i bëjmë ligjet tona bazuar tek Kurani. Prerja e duarve është shumë e nevojshme për sigurinë. Tha Mulla Nuruddin Turabi, ish ministri i drejtësisë në qeverinë e parë, duke folur në Kabul për agjencinë Associated Press. Turabi është i përfshirë në listën e zezë të Kombeve të Bashkuara për veprimet e tij të mëpashme dhe dhunën e ushtruar ndaj qytetarëve. Në qeverinë e re, ai është përgjegjës për burgjet. Ekzekutimet e vrasësve të dënuar zakonisht bëheshin me një plum të vetëm në kokë, të shtën nga familja viktimës. Për hajdutët, dënimi ishte prerja e një dore, dhe ata që dënoheshin për grabitje të udhëtarve, u prite një dorë dhe një këmbë. Që kur talebanët pushtuan Kabulin me 15 gusht dhe morën kontrollin e vendit, afganët dhe bota po vëzhgon nëse do të risjellin sundimin e ashpër një lloj si në fund të viteve 90. Komentet e Turabit nxorën në pas se si udhëheqësit e grupit mbeten të ngulitur në një botë kuptim thellësisht konservator dhe të ashpër, edhe teksa kanë përqafuar ndryshime teknologjike si videot dhe celularët.